ka kërku faktikisht vetëm e ndihmojnë atë, lidhur atë përfundimin që mund ta bjen prokuroria në bazë të ekspertizës fillestare të vitit 2019. Siç e thatë edhe ju, dhe këtu është e shkruar, është e shënuar. Do thotë në ekspertizën themi kështu të parë, në ekspertizën e vitit 2019, për të cilën apo pas së cilës prokurori i shtetit zoti Aleksandër Lumezi vendosi që ta marrë krejt çështje penale të hetimit të vrasjes së Astrid Deharit në qendrën e paraburgimit në Prizren dhe ta transferoj prej prokurorisë themelore të Prizrenit në prokurorinë speciale të Republikës Kosovës. Dhe të gjitha këto fakte që i than këta ekspertë të njëjtë, instituti i njëjtë janë kështu. Në fakt hipoteza një vetvrasje të zotni Astrid Deharit përmes mjetet të caktuara të caktuar nga mjek ligjor, konsiderohet nga mjek ligjor të Republikës Kosovës, mjek të Institutit Ligjor të Prishtinës, duken pak të vërteta. Dhe intervenimi një personit të tret në procesin fatal duhet të kjetë parasysh. Këtu nuk ka nevoj me dit tjetër, përveç se me dit me ledzu. Mirë po, kur kemi një prokurori speciale, e cila në vend që ti analizoj të gjitha provat që i ka grumbulluar për këto 5 vite e gjysh, del me komunikatat, del pastaj edhe me reagime, është një shka që kërian të raportet dhe kjo. Jo, po, kjo ka kriju konfuzion, sepse besat që pa këto reagime panevojsh me krejtësisht të prokurorisë speciale të Republikës Kosovës, opinioni ka mund të njoftohet se ka ardhë një ekspertizë shtesë, e cila ekspertizë do të